e prisnim. Për një moment u dukse përpara një furtune të pa precedent shtetërore me arestimin e Zotit Bejleri, që në fakt është pengmarje e Zotit Bejleri, por populli i Himarës foli, është fitore për bashkinë e Himarës, është triumf për Zotin Bejleri, një faqe re por çel për bashkinë e Himarës. Pyetjet janë shumë ta se si do të vijoj qeverisje, nëse mund ta themi kështu, pasi tashmë din kushtet në të cilat do ndodhet Zoti Bejleri. Zoti Bejleri do të jetë shumë shpejt në zyrën e bashkisë. Nuk ka asnjë fakt kompromentues për të. Përjedhoj shumë shpejt e do të jetë në kryet e detyrës. Do të pritet vendimi i gjykatës. Po, sigurisht që do pritet, nuk do ta lirojmë ne, populli e liroi, por e do të me lirimin nga gjykata do të jetë në kryet të punëve të bashkisë. Ju nuk i pranoni parashikimit, por nëse ndodhet kundërta. Nëse ndodhet e kundërta. Do të vesh lajmin në Federik? E mori. Çfarë do të bëri tash? E do deklarata poshtë ju. Deklarata poshtë. Si do të vijoj?